Një ditë para seancës plenare ku është parashikuar të jetë në rënditë dhe ratifikimi i marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Italisë për refugjatët, qytetarë dhe aktivistë të shoqërisë civile në Lezhë i kanë dërguar një peticion kuvendit me firmat e mbi 700 qytetarëve, duke u kërkuar deputetëve që mos ta miratojnë këtë marrëveshje. Ata thonë se ngritja e kampeve të refugjatëve do të sjellë pasoja në jetën social-ekonomike dhe sigurinë publike në Lezhë. Detyruam sot të nisim me anë të emailit dhe fizikisht do të nisim sot edhe me anë të postës drejt kuvendit, nesër çdo deputet t'i ketë firmat për kundërshtimin e kësaj marrëveshje dhe shpresojmë në reflektimin e tyre. Përveç banorëve të Gjadrit, edhe të gjithë banorët, qytetarë dhe fshatrat të Lezhës, të cilët ne kemi rënë kontakt me ta, shumica prej tyre kanë qenë kundra kësaj marrëveshjes, por ka pas edhe shumë nga ata që ishin kundra, por nuk e kanë nënshkruar peticionin, për shkak se disa ishin të punësuar, disa kishin të tjerë që ishin të punësuar dhe kishin frikë edhe të nënshkruanin. Besoj që në një kohë shumë të shkurtër kemi arritë një impakt të madh, kemi arritë mjaft firma dhe sot është thjesht një shpallje që do bëjmë, që të vijë në DNI dhe Parlamenti i Shqipërisë për këtë iniciativë. Por kjo iniciativë absolutisht nuk mendoj që përfundon sot, sepse ne do jemi prapë me çdo qytetar për t'i marrë firmën që shprehin të gjithë vullnetin e tyre. Kësaj kërkese drejtuar ligjvendësve të Shqipërisë ju bashkuan edhe kryetaria e Partisë Demokratike në Lezhë Alfrida Marr dhe ish prefekti Gjok Jaku. Unë dua që t'i bëj sirrje deputetëve qarkut të Lezhës që nesër në seancën parlamentare të votojnë kundër kësaj marrëveshje, që është e paligjshme dhe e pa drejt. Unë personalisht e them shëqyrë që katërin, si ju, që janë antikonformist, janë tërtu në kështu, kanë iniciativen, janë të organizum dhe shpreson që ju mos ngjeri një kaj sa jeni, se do të ishte fatkeqe pasaj, po t'jeni shumë më shumë, se cili për jush mund të marri një me vete, bëni një grup, dhe masa shpresoj që duke mbështet kauzat të llojit të jenë graviteti i nesërm edhe për politikat lokale. Marrëveshja mes Shqipërisë dhe Italisë e kthen Lezhën në qendërpritse për refugjatët nga vendet e treta, të cilët do të hyjnë përmes portit të Shëngjinit dhe do të akomodohen në zonën e Gjadrit.